Sa orë furnizohet Vlora tani që flasim? Në kohë tani dhe në verë. Problemi është në muajin në gusht. Po, ai është në gusht. Që ka projekt të madh. Ndërsa ne kemi menduar në projekt. Jo, dua të di si është aktualisht. Jo, ne kemi menduar që në projekti që si është në gusht Vlora, po pyes, si është në gusht? Si? Se unë jetoj në Vlorë në gusht. E di. Po kam ujë në gjithkohë. Po kanë diçka. Po. Çfarë ujë kam unë? Çfarë ujë kam unë në Vlorë që ta kuptoj? Rudina, ne jemi prindër. Unë tani jam përgjysh. Dhe fatkesia është që në shqiptarët kemi rezervuarët në Tarac. Pa. Imaginoj kur temperatura vete 40 gradë në Vlorë. Mm-hmm. Po në Tarac, të borjera, mm-hmm. Sipër, këto janë burim infekcioni. Infekcioni. Janë burim i virozave stinore. Mm-hmm. Vlora nuk ka vojën për para nga virozat stinore. Në kohën kur baba juaj dhe unë ishim të ri. Pra, duhet pa tjetër. Pa tjetër. Dhe unë mbështes zonjën Balluku, ministre i frakturës, ka dhe dhe ty në zëtës kërë ministres, për programin që ka bërë për funizimin me uj të Shqipëris. Ka për program zonja Balluku? Po, po. Dhe zonja Balluku ka shperur dhe vendimin që të vi vetë i shikoj këto burime që ne. Shumë. Ndërkohë, unë duhet e pak të Vlora se më intereson. Dhe besoj intereson çdo kujt. Domthon kryesorja, gjë kryesore që kemi ne është mungesa e informacionit. Po. Mungesa e informacionit për gjërat e thjeshta, të ndërlikuara ti çajmë ne. Bëjmë debate pafund. Për gjërat e thjeshta na mungon informacioni. Unë vjen në Vlorë në gusht. Nga më vjen ujë në shtëpi. Nuk e kam në Tarac. Ata, sepse jam në një pallat të ri, nuk e kam po, në Tarac. E ke në katin në tokë. Në katin në tokë. Madje në një po. Po. Kjo është pozitive. Po, kjo është pozitive, ka filluar vonë, do më thonë, të palatet po, e reja, të vjetë po. Të palatet të reja shumë kache. Shumë kache, jo. Nësa të palatet e vjetër, 5 kache, të gjithë bëlerët janë në katin po, e 5. Po, dakord, 5 kachet janë shumë të vjetra, tani po, të reja kanë filluar që prej kohësh që i kanë poshtë. Gjithsesi, uj që më vjen mua është uj depozite, më po, gjithë ditë. Uj depozite. Unë furnizoj me uj depozite. Ndërko, nga që depozite, nga vjen, nga furnizohet Vlora? Nga me sistem pompimi. Pompimi. Ja mendosë pompat dhe uj leftot edhe aty. Më vjen nga ujftat. Po. Po kjo rit kosto shumë. Uji nuk është i pishëm? Jo, uji është i pishëm. Uji çesmës. Uji çesmës është i pishëm. E pini ujin e çesmës të Vlorë? Unë uji çesmë pi. Vërtet? Po. Shi. Unë edhe në kukës që isha, uji çesmë pi. Pse mendoni që më mirë çesmë se sa këto plastika? Patjetër. Po pse? Një krasim do bëj. Në kohën tonë, dhe të babaj tuaj, ne pinim ujë gline, por vetëm në shishe qelqë. Po, drejt, e mbaj mend. Unë kur së muresha, babi më sillte ujë gline se ajo është e gjëja ime e preferuar. Pra, një shishe jeshile me xixa, thosha unë. Pra, dua ujë me xixa. Ujë, rakia, të gjitha mbahen në qelq. Në qelq, po. Don plastika. Plastika është shumë shumë e dëshme për njerëzimin. Do thën, këta që na shesin plastik po na vrasin. Patjetër. Po të vemi në lokale të niveli shumë të lartë ose në hotele shumë të lartë, nuk ka plastik. Pra shfaqësia e shoqërisë njerëzore që po mirë atëre, ka një problem. Unë se blej do të qelqë, se është shtrenjt. Ujë një qelqë shumë i shtrenjt, krasur në plastikën. Atër që bënë njëri u shkret. Si që të bëj, thot, plastika më kushton pak më lirë, dhe po e pi. Dërsa, për qezmen kam frikë, në Tiranë, të flasim, e ishim Vlorën, rrim në Tiranë. Spi do të qezmen, kam frikë të pi. Nga më vjen ujë mua në shpi në Tiranë? Ujë në Tiranë është pak më ndryshe. Për arsye se është punuar nga ndërmarrja e sjelljes, ka që një ndërmarrje, si thuash, me deficite, dhe që ka arritur stabilitet. Pra, në kuptimin e mirë të fjalës, në Tiranë është punuar. Do me thënë, po t'ju them unë që në atë gotë keni ujë qesme nga Tirana, e pini ju? Po. E pini? Po, po, pa tjetër. Mirë, atëre, nuk keni ujë qesme, keni ujë nga plastika, që t'jeme sinqert. Kam hedhur ujë ku e lash shishën? Tjetër herë do piju ujë qesme. Nuk do e pishë? Pa tjetër. S'do e pishë? S'të më mirë. Bile, unë jam nga fshatët e Gjirokastës, nga krajina e Lungjëris, dhe gjyshja ime kishte një shprehje. Uj, po që ndroj një natë në Bucel, nuk është për të pirë, por është për gjellë. Se të pak të ndozije. Po. Dërsa ne... Uj, është i pasur në oksigen, kur del nga burimi. Jo kur është në plastik. Pra,
jemi të rrezikuar nga plastika dhe urat e çelësa. Jemi të rrezikuar. Nuk është problemi vetëm për, po. Jemi të rrezikuar nga plastika, jemi edhe të rrezikuar nga rezervuaret. Rezervuaret. Ek. Prandaj unë ja, jo, ndalojmë pak të rezervuaret. Se ja pra, se njerëzve nëse ju thua që mos piuj plastike, si thua do të piuj me qelç, se me qelç ai se blen dot është më shtrenjtë, plus që aty aty jemi, kush e mbush plastikën, mbush dhe qelç. Më fal, po shpreha fukara gjithmonë e vuan. Fukara gjithmonë e vuan. Ndërkohë depozitat. Si t'ja bëj, do të marruj depozitat, pagun ujin, ne paguajmë ujin, apo jo? Depozitat që janë në palate, në katër, në tokë, janë shumë herë më të pasra se depozitat në taracë. Pra se nuk janë në efektin e temperaturave të larta. Çfarë, me temperaturat të larta, ti pastaj bësh për virozave, infeksioneve, bakterë... Është burimi virozave. Virozave. Nësa kur e ke poshtë... Është më garantuar. Po ndërkohë ajo poshtë, jo, pastruar... Jo, ato të patën, shiko, ka një gjë. Ato është mjë që të pastrojnë. Po, kush do t'i pastrojnë? Vetë administrata... Vetë administratori. Administratori palatit. Pra, në qo se supërën pagesa është 10.000 lek të vjetra, unë do t'isha dakor që të shtojnë në 12.000 lek, vetë të pastrojnë të patë një në 3 muaj. Njërë në 3 muaj duhet pastruar minimumi. Njërë në 3 muaj minimumi. Si duhet pastruar që tjetë e pastër depozita? Boshatisit komplet. Boshatis. Edhe me thas sargji. Si? Thas sargji, ata që përdorishin... Sargji? Po, ata janë shumë të mirë. E pastrojnë tërësisht. Po mirë e pastrova unë, basi ta pastroj do në vi prap ujë. Ku e di unë që ajo ujë që vjen është i pastër? Shiko, gjithmonë ujë ka mbetje. Me përjashtim të ujë të burimit jo. Që do më thënë nuk jam e sigur për ujë. Prandaj ne duham që ujën e burimit ta qojmë në qesmat e shqiptare. Ato ujëra që ne paraqitëm në ato tre videot, janë ujëra shumë të pasta dhe janë ujëra pa mbetje. Pa mbetje. Ujërat e burimit dhe janë pa mbetje. Po Tirana, si nga mund t'i vi Tiranës? S'ka burime t'ilë? Ka, mendime edhe për Tiranën. Ka dhe Tirana mund t'i Bile në kontakti kanë pasur me shpecia. Mos do burime të Tiranë, për shumë Selita, burimi famshëm, mos do shta shfrytëzohen nga kompanite ujërave dhe nuk ja lënë mundësin shtetit? Burimet ka një karakteristikë shumë pozitive që të paktën Shqipëria i ka me bollëk. Ka burime. Mjafton të punohet. Por nuk ka infrastrukturën që ta sjell ty në shtëpi. Nuk ka infrastrukturë. Ne për shembull nuk e kemi konceptin, inxhinierat tanë, të hidroteknikës, nuk e kanë konceptin e autostradës ujore. Autostrada ujore për shembull, supozojmë të merrni ujin më të mirë të Valbonës, dhe ta çonin deri në Tiranë. Ka burime, është gura e Burelit, ujë shumë i mirë, shumë i pastër. Mund të bëjmë krahasim me vende të tjera, për shembull, unë isha në Rom. Dhe te o shpia që isha Airbnb, më sqaruan që nuk e nevojë të blesh ujë plastik, ujë, si që blejmë zakonisht, nëse ke ujë në qezmës në regull. Po. Dhe unë piva ujë në qezmës. Se më thala ta pije piva. Po. Si bëhet në Roma, për shumë, si e ka ujë, si e ka këtë sigurina, i piju qezmë. Shiko, ata ka një disiplin të forë përse e përket të kontrolit dhe zbatimit. Pra si që kemi neve, enti rrugator të ujë funksionon. Për shumë është një fatkesi. Unë vajta në një ushjec, edhe me thënë drejten, kur pash punëtori që i the klori me kovë. Ushjec shkuat ju? Në një ushjec. A i the klor? Pse? Klori, po klori është i domosdosh, në depo. Po si duhet a i the? Ajo ka aparat. A, me aparatin e vetë. A i kështë marrë kovën dhe i the? Pra, jemi akoma. E kuptaj. Këto fenomene duhet zhdukur. Ka aparate për klorifikimin e ujë shumë të mira. Për shumë ndërmarja Tiranës i ka zgjidhur. Si e ka zgjidhur? Me aparate të veçante, që janë shumë të mira dhe shumë pozitive. Do më thënë, ju keni sigurinë në Tiranë. Pra, e shpëndajnë klorin, e hollojnë, me ujë edhe e shpëndajnë. Së ndryshe pasaj të mbytë me klorin. Po pa tjetër, edhe ka një gjë, që s'mund të pishuj në mëngjes. Ose unë për shumë, për vetën time, nuk mbush ujë në mëngjes, po mbush ujë në darkë.